edhira ma të shfrytëzon një rrymë pozitive, një krim pozitive që është krijuar për hapjen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë për shkak të luftës midis Rusis, agresionit rus në Ukrainë. Por kjo është i kalkulim shumë i gabur, shumë i gabur, sepse për Europën, për fqit tanë dhe për Shqiprin, kanabisi shqiptar është krim, krim dhe vetëm krim. Është trafik kriminal, është organizata kriminale transadriatike e tjere tjere me radhë. Pikrisht në një moment kur po krijohej një klim pozitive për hapjen e negociatave reale për mendimin tim, mesazhi që dërgon ky drejt fqinjve tanë dhe drejt partnerve tanë është se do legalizoj kanabisin pa çka se vetëm Italia mund të shpenzoj për mbrojtjen e bregut të saj nga trafikantët shqiptar me trafiqe kriminale qindra në mos edhe miliarda euro. Ju them unë ju në vitin 2012 2011 Italia pat hequr kontrolin e kufirit saj në raport me Shqipërinë, sepse flukset ishin ndër më minimalet në një vit, ose më kujtohet, gjithsejt 12 kg kokainë, ose vetëm misasie jo e madhe kanabis. Kurse sot, që kanabis legalizohet, ju e kuptoni vetë çdo thotë kjo. Kanabis, legalizim kanabis do thot de facto licencë për çdo familje shqiptare që tundohet nga lakmia për të mbjell kanabis. Unë e kuptoj që licenca doja jap klientelës, por një nivel ku ligjin e ka në dorë droga, e ka në dorë krimi, kjo do masivizoj totalisht. Dhe mos u çudit një ditë që aty ku të jenë, ku të shihni plantacionet e vreshtave, mollëve, ullive, tu vjen zjarr dhe të mbillet kanabis, siç kanë filluar me djeg pyjet. Kanabis dhe ky vendim e bën Shqipëri një vend problematik shumë për sigurinë e rajonit dhe shton ligjërisht një burim potencial të madh investimi në organizatat kriminale dhe financimesh të grupeve kriminale dhe terroriste. Për të gjitha këto, unë u bëj thirrje shqiptarëve të kundërshtojnë dhe të mos mbështesin një politikë shkatrimtare me legalizimin e kanabis të hiqet çdo barikadë që ekziston për atë si një drogë e rrezikshme. Do shohim drogim masiv të tri